nga qeverisja e tashme, gjithse për gjithë rrethin e librarëve janë dhënë 55 leje legalizimi, 25 vjet. 55. Ne kemi bërë, vetëm për një muaj që kemi hapur këtu, kemi bërë 400 aplikime. Personat që janë këtu janë pothuajse e kanë marrë leje të legalizimit nga detyria jonë, sigurisht që janë të shkundar nga Rajca deri në Steblet. Nga 2006 ai këtej, që presim të legalizojmë. Kush tenton të ngatroj operacionin e inukut që nuk do të ndalet, po të shkullur që banët për qëllim të përfitim nga hapsirat e përbashkët qytetarëve, nga rrugët, nga trotuaret, apo nga pika strategjike të rrugëve nacionale, e ka kosë. Ne të da vazhdojmë, por nga ana tjetër, absolutisht do të legalizojmë falas, si që kemë marrë shtëpit atyre që me kursime, me gjakë, me mund dhe për shkak të nëzidhe dhe vazhdushme të qorrave të politikës kanë ndërtuar dhe mund fund, bazë vide shtërë dhe marrë dhe që të akonë.